Braktisja e shkollës nga të rinjtë është kthyer në një fenomen shqetësues në vendin tonë. Sipas të dhënave, në vitin që lan pas, 11.024 fëmijë dhe adoleshentë nuk kanë marrë arsimin nëntëvjeçar dhe atë të mesëm. Midis tyre, 2.293 janë vajza dhe 8.751 janë djem. Për cilat janë shkaktarët kryesor të këtij fenomeni? Mund të jenë arsye të cilat lidhen me kushtet socio-ekonomike të cilat ndodhen. Ka vajza të cilat jetojnë në zona rurale dhe kanë të pamundur që të kenë një transport të sigurt nga vendbanimi i tyre tek gjimnazi i cili është më i afërt me vendbanimin. Kundër të tjera mund të jetë edhe djali është krosdhëroes si forcë pune, krah pune në familje dhe është atje për të ndihmuar familjarët ose ndonjëherë janë edhe emigrimet e hershme që bëjnë edhe të miturit. Një faktor tjetër që ndodh edhe për që ndikon tek mosndjekja e arsimit të mesëm edhe tek vajzat lidhen me martesat e hershme. Largimi i të rinjve dhe familjeve është një tjetër faktor që ka ndikuar në numrin e lartë të braktisjes së shkollës. Në zonat rurale, ky fenomen është më i prekshëm. Kushtet ekonomike janë ndër arsyet kryesore. Grupi i xhirimit të Euronews.al u nis drejt fshatit Polis të Librazhdit. Në rrugëtimin tonë u njohëm me anisën, nxënësin në vitin e tretë gjimnaz. Dëshira e saj është të vazhdojë shkollën e lartë, por kushtet ekonomike nuk ja mundësojnë këtë gjë. Doktoratura. Doktoratura. Po, kam pasur pasion gjithmonë. Dhe shpresoj që një ditë do të arrijë. Prindë të punë të bëjnë. Një është bjakja. Të dy. Po. Një tjetër udhëtar tregon se fëmijët e tij janë detyruar të ndërpresin shkollën dhe të emigrojnë. Kohë ka bërë shkollën 8 vjeçar atje dhe ikën pastaj. Me kanikur. Kanikur atje. Po çfarë punojnë andej? Apo atje punojnë atje në punë shumë ndryshme. Çfarë të dalë? Ujësi, punë ndryshme. Ka më shumë mësuesë zanzanës. Ndodhemi në fshatin Polis Gurshpat. Shtëpi këtu ka plot, por janë bosh. Tek tuk mund të gjesh ndonjë të moshuar që po punon tokën, ndërsa të rinjt janë larguar jashtë vendit.